asnjë mundësi imunitetin e Lubi Ballukut, sepse e din që i duhet të dorëzoj lëkurën e tij, karrigen e tij. Dje u paraqit në Divjak para fermerëve me Ballukun në krah, por i tronditur gjerë në palc, kërcënues dhe arrogant ndaj fermerëve që haptas i shprehnin pakënaqësi të mëdha, denonconin politikat e tij kundra fermerëve shqiptarë. Pra, mund të themi se regjimi po ecën drejt agonisë. Dhe gjithçka varet nga ne, nga opozita shqiptare. Gjithçka varet nga kryengritja jonë paqësore që s'duhet të ndalet kur gjerë në përmbysjen e Edi Ramës. Pikërisht në këtë kuadër, ne thirrëm protestën tjetër me datën 10, ditën e martë me datën 10 shkurt, në mënyrë që të marrim dhe njëherë paralajmërimin në serioz për largimin e tyre nga pushteti. Miq, gjatë këtyre ditëve janë me qindra qytetarë dhe qytetare që kërkojnë me shumë të drejtë që në protest të mos largohemi nga sheshi pa realizimin e qëllimit tonë. Kjo është një kërkesë jashtëzakonisht e drejtë dhe rruga e vetme efikase për të larguar këtë regjim nga pushteti. Por kjo kërkon nga secili nga ne që të bindim gjithnjë më shumë qytetar se qëndrimi në shesh për sa kohë për aq kohë gjersa të largojmë regjimin është rruga më e sigurt e fitores tonë. Ju garantoj se drejt asaj në mënyrë të pandalshme do të shkojmë. Edi Rama të bëj ç'të doj, mrapa diellit të shkoj, shpresë nuk ka, do shkoj aty ku e ka vendin, aty ku e kanë vendin hajdutët dhe kriminalët që qeverisin një vend mbi baza me lidhje të forta me kartelët e drogës, krimin dhe farsë elektorale. Ndaj dhe duke u falënderuar shumë për atë angazhim të jashtëzakonshëm që treguat me 24 janar, ju ftoj të shumë fishojmë forcat dhe të bashkohemi në protestën e ardhshme, të tregojmë fuqinë tonë, të tregojmë vendosmërinë tonë, të tregojmë se ne do jemi fitimtarët në këtë vend. Faleminderit. Po nisi me pyetje, doktor. Piro Bano shkruan: kam një mendim përse të mos bëhen protesta në të njëjtën kohë në 4-5 qytete të ndryshme, se jam i bindur që do të ketë më shumë pjesëmarrje e më shumë efekt. I dashur Piro, të falenderoj shumë për mendimin edhe sugjerimin tuaj. Por ju i rikujtoj këtu se pasardhësit direkt të bllokmenëve nuk pyesin për Shqipërinë tjetër përveç Tiranën e karrigeve. Më kujtohet si sot, i dashur Piro, kur Ramizalia thoshte
se Kavajnë nuk e qeverisim ne, por ai gjithnjë kishte hallin e Tiranës. Ndaj dhe ne duhet t'ja u bëjmë ferr kësaj organizate kriminale Tiranën. Kjo është arsyeja që ne përqendrohemi tërësisht në Tiranë. Arben Tafaj thotë çfarë mendon se fiton kur nxin kombin shqiptar në arenën ndërkombëtare? Je gabim shumë. Ta them me sinqeritetin më të madh. Kombin shqiptar nxin ata të cilët nuk bën zgjedhje po farsë elektorale. Kombin shqiptar i dashur Tafani e nxin ata të cilët presin në zyrën më të lartë të shtetit përfaqësues të Sinaloas dhe i japin licenca për kazino dhe hotel pesye. Kombin shqiptar nxin ata të cilët arrestojnë në vit elektoral lider të opozitës dhe janë sot të damkosur nga 115 parti politike në mbar botën për dhunën politike ndaj opozitës. Kombin shqiptar nxin ata të cilët bllokojnë kërkesën e prokurorisë për heqje imuniteti për zëvendës kryeministrën në një kohë kur ajo është e kapur në flagrancë. Kombin shqiptar nxin Edi Rama, i cili përvetëson miliarda nga bashkë me familjen e tij nga pasuritë publike të shqiptarëve. Kombin shqiptar nxin ata të cilët vjedhin 90% të fondeve të investimit dhe shikon rrugë që ka ndërtuar me çmim të 10 fisht krahasuar me Europën, rrugë që shpartallohen dhe shkatërrohen në shirat e para. Kombin shqiptar nxin ata të cilët zhysin shqiptarët nga vendi më i paguar, nga qytetarët më të paguar në Ballkan, në qytetarët me rroga dhe pensione më të ulta. Kombin shqiptar nxin ata të cilët kanë përzënë nga Shqipëria në 10 vite 1.100.000 shqiptarë vetëm në hapësirën e Schengenit. Kombin shqiptar nxin ata të cilët bëjnë puç dhe marrin të gjitha pushtetet në një dorë. I dashur zotëri, këto nuk i ka fshet dot Edi Rama, dhe kudo që shkon, unë po kthehem tani me që më thu, po kthehem nga Asamblea Parlamentare e Strasburgut, unë mund të them ju, ja u kam thënë disa herë, po ja u përsëris, se në historinë 75 vjeçare të Këshillit të Europës, Edi Rama është kryeministri i vetëm të cilit, pas fjalimit që ka mbajtur, i është anulluar dreka zyrtare dhe të gjitha takimet zyrtare, sepse ka folë sikur t'ishte i birje në Verhors ose Gaddafi. Pra, cilin merr ti përkundrazi, unë me zërin tim që denancoj mbroj ata shqiptarë të ndershëm të cilët nuk pajtohen me këto akte antikombëtare, antikushtetuese, shnjerëzore, me këto akte të cilat Shqipërinë e nxjerrin nga harta e demokracive dhe vendosin në hartën e autokracive, duke denoncuar këto publikisht, ne i themi botës se ky është Edi Rama, përfaqëson vetët e tij dhe klanet e krimit, por jo qytetarët shqiptar. Ndaj dhe unë kërkoj mirëkuptimin tuaj në interpretimin e gabuar që ju bëni. Fjodor Prifti, pse Rama është kaq i trembur sa ka lëshuar patronazhistët edhe tek profili juaj? Rama është i tmerruar. Rama po bën gjithçka në botë, po shpenzon 10-100 milion që të shpëtoj të dalë nga rrethi i kuq, por Rama nuk del nga rrethi i kuq. Rama nuk shpëton dot nga lidhjet e tij me kartelet e drogës, të cilat tashmë janë evidencuar.
por duhet të them i nderuar zotëri. Dosja Balluku dhe dosja e Akshit janë dy dosje që rëndojnë si gur të rënd, si plumb, mbi shpatullat dhe trupin e tij, sepse ato faktikisht janë dosja Rama. Pra, nuk është dosja e Mirlindës, as e Belindës. Dosja është e Ramës dhe Lindës së Surrelit, dhe këtu janë problemet më themelore. Ndaj ai është kaq i tronditur, është kaq në panik, sa që dhe fjalës normale të një fermeri i përgjigjet me arrogancën e një harbuti, duke mos kontrolluar veten.